Shërbimi spitalor klinik universitar e ka ndërprerë caktimin e termineve përmes telefonit në 2 ambulancat specialistike ku ky shërbim funksiononte prej 3 vjetësh. Ky sistem, i cili në vitin 2022 ishte premtuar se do të zgjerohej në të gjitha ambulancat specialistike, tash e disa muaj nuk është funksional as në klinikën e syve dhe as në atë të ORL-s. Për pasojë të gjithë pacientët detyrohen të përshkojnë kilometra rrugë deri në Prishtinë vetëm për të lënë një termin për vizitë specialistike. Ma ka caktu herën e kalume kur me ardhë, edhe ma dha numrin edhe prita kontrolën edhe kryta kontrolën. Thot dokumentat nuk pranohen përmes telefonit. Duhet me ardhë këtu me bo terminin, e caktojsh problemin, ta caktojnë terminin edhe duhet me shku në datën e caktuar edhe në orën e caktuar. Sigurisht kishin më mirë. Mirë po thanë, dokumentat përmes telefonit nuk pranohen. Edhe qytetarë të tjerë të cilët të enjtën ishin drejtuar për vizita në ambulancat specialistike, konfirmuan se ishin të detyruar të vinë fizikisht për të lënë termin për shkak të mungesës të alternativave të tjera. E kena po termin pra 2 javë. Çdo 2 javë bojmë termin edhe vim. E keni ardhur këtu fizikisht për me bë terminin? Po ma mirë konë me bë përmes telefoni. Vimi arë një para kohë, s'kemi po kur gjë du në arë prap javën ashtë. Herët së 2 javë e të në? Njëjtë kur gjë, absolut. Menoj që përmes telefoni me bë një përësi ma herët edhe mos me pas termine me pritë se ku ta janë. Në SHSKUK, ndërprerjen e shërbimit në klinikën e syve dhe atë të ORL-s e kanë arsyetuar me sfida praktike të hasura gjatë zbatimit të tij. Pacientët shpesh nuk janë të qartë për llojin e shërbimit specialistik që u nevojitet, pasi nuk kanë kaluar paraprakisht te mjeku i familjes për referim të saktë. Mosardhja në termin ka rezultuar të jetë një problem i shpeshtë, duke bllokuar oraret dhe duke vështirësuar menaxhimin e fluksit të pacientëve. Mospërputhja e pritjeve të pacientëve me shërbimet e planifikuara ka shkaktuar vështirësi në organizim dhe ankesa nga stafi mjekësor. Për këto arsye, sistemi është ndërprerë përkohësisht. Për zotimin që ky institucion e kishte dhënë në vitin 2022 për finalizimin e planit për zgjerimin e këtij sistemi në të gjitha ambulancat specialistike, SHSKUK thotë se procesi ende është në shqyrtim. Ky proces po shqyrtohet brenda planit të digitalizimit të shërbimeve shëndetësore. Synimi është që në bashkëpunim më të ngushtë me mjekësinë familjare dhe me një sistem të unifikuar, të krijohen kushte që ky shërbim të funksionojë në mënyrë të qëndrueshme dhe efikase për të gjithë pacientët. Koha vazhdimisht ka raportuar për numër të madh pacientësh dhe radhë të gjata në pritje në ambulancat specialistike.